e Kodit Penal, në seksionin 10, në kreun përkatës që bën fjalë për krimet zgjedhore, nuk ka një vepër penale që të ndëshkojë penalisht patronazhimin dhe aq më tepër kjo vepër penale të jetë në kompetencë të SPAK-ut. SPAK-u, siç e thashë, ka dy vepra penale në kompetencë: korrupsion aktiv në zgjedhje, korrupsion pasiv në zgjedhje. Nëse një funksionar ka shpërdoruar detyrën, nëse një person tjetër ka nxjerrë të dhëna personale të publikut, qoftë edhe tonat, është një vepër tjetër penale që nuk është në kompetencë të SPAK-ut, por është në kompetencë të prokurorive të juridiksionit të zakonshëm. Pastaj, çështja nëse në këtë veprimtari mund të jenë përfshirë persona që janë subjekte të posaçme, që janë në kompetencë të SPAK-ut, është çështje provueshmërie që vlerësohet nga prokurori i çështjes rast pas rasti. Për sa u përket kallëzimeve që ju keni paraqitur, po, është e vërtetë, keni paraqitur një numër të lartë kallëzimesh, sinjalizimesh dhe për secilin prej tyre prokuroria ka pasur një reagim ose regjistrim, ose mosfillim, ose moskompetencë, ose është një çështje në hetim. Nuk është as vendi, as seanca dhe as detyrimi im ligjor që të mos diskutoj për çështje të veçanta, por mbaj mend që jo më vonë se në muajin prill të këtij viti ne kemi pasur një korrespondencë, ju kemi informuar për secilin rast që ju keni kallëzuar dhe për vendimmarrjet që ka marrë prokuroria. Nëse pala që kallëzon nuk është dakord me një vendimmarrje të caktuar të prokurorisë, patjetër duhet të ndjekë rrugët ligjore në gjykatë për të kundërshtuar vendimet e prokurorisë, gjë që nuk rezulton se është kryer për ndonjë vendim, të paktën për zgjedhjet e vitit 2025.